Edison Jonuzi dhe Fatbar Gjergji janë dy kandidatët e kualifikuar për të vijuar garën për vendin e shpallur vakant, drejtori Burimeve Njerëzore pranë Bashkisë Durrës. Lista është bërë publike në faqen zyrtare të autoritetit vendor. Më herët janë zhvilluar dy procedura, e ngritjes në detyrë dhe lëvizjes paralele, të cilat kanë rezultuar të pasuksesshme. Prej muash kjo drejtori nuk ka një drejtues, saktësisht që pas dorëheqjes së Patriot Beqarit. Faza finale e konkursit do zhvillohet në datën 4 shkurt në ambientet e Bashkisë Durrës në orën 11, ndërsa pritet që fituesi të shpallet në datën 9 shkurt.